Isha plaku tim o dita në shpi e po i dhon me plaku. A se po vi çik thonte sa sa komi muhabet. Vin të dy te shpia më vdek shirot i fuste në i borzot derri hoxha, në i teke raki më vdek familja. Pinte ku kalonte ora e 12 e natës gjasë me ikte mos ta shifshin njerëzit. Ja për këtë bukë. Si rregull. Po pse vlla thu kështu për hoxhën? Po e pse ha mishin e derrit ti o vlla? Unë s'jam hoxhë vlla, unë e haj, po muhabeti është që Me shpi unë ja edhe vesh vlla. Po hoxhës, për hoxhën mos thuj kështu. Më vdek familja njëri të la gjejmë. Po e për që do nxori tabelën? Po Fabio Dushku. Jena persona të rrezikshëm. Ku je Fabio? Ta bën vlla. Ej, ka e bërë, Ka e do, e më si. Tu. Ti ka të vogël mish ti me ditë. Po. Mirë me për zotin. Shpërndani E, live. ku je, akoma atje je? Është të rreziku me mish. Ha? Akoma atje në dije. Një jo, më zemra, një jo buze. Nuk ma bo shpirt jo Fabio, me thonë drejt, ishte një Shqipëria. Që ishte ajo më raver. Po ke je rregullun e çik? Ha? Je rregullun e çik? Mirë fare më vllai. po. Po ky luftë. Gjithë me të borxhe, Fabio, gjena lujtë zotin. rëp. Në që? Borxhe po ky. Ka borxhe. Po si që nga rregullohet ti ndërsa je me borxhe? Është ishte ajo kështu të lujt. Se Qa, me të Fabio? lujt, me të lujt, Ka Po këtu më hymë borxh, ngrena, ulena, ngrena, ulena, o vlla. Ah, gjithë. Nuk jena standard, a kupto ti, nuk jena shku akoma në atë nivel, o vlla, standard. Po vlla, po to i ka punë. Po pra puna, bravo. Një jeta i ka të gjitha ti më kush, s'ka ndonjë gjë. Bëhet fjalë fare më vlla, dhe unë prandaj e kam marrë shumë kështu, a kupto, shumë qetësisht. Edhe pa ardha i Edhe vete stres, a kupto. duhet ta dish vlla se nuk bëj, pa ardha i vete i momenti dur. Sa do të mundohesh? Ama me çfarë bëhet, bëhet or Fabio or bu, a kupto. Ora rëndësi ka Pa se kë më s'ka gjë. steqi më më dur nga ondrat që kena, bëjsh. Ue, bravo. Vazhdo. A e ka. Ol. Dikur, Je, o Fabio, hajde. fillime. Fabio, rofta dhe asje nga Greqia ka drota. A? Le e mbaj atje të kemi. Rofta dhe sjell rofta, se i ka atë letër. rofta. Vi takohem në burg aty. Jo të keqen vaj. Se ishte ajo si pitbull. A je bolle ti vlla muslimon ashtu. Puna Jo ime. vlla, jo, nuk jam po vlla musliman. Aha. Unë jam bon s'me, po, prandaj thash sa si atyre. A, po bra. Ide shejtan. Si e pi drogën ajo ti? Kush? Ajo si e pi? Po pse thu ti pse e pi drogën, o vlla? Po pse thu ti këtë gjatë? Më pëlqen hap këtë më ti. Si e pi më them ajo vlla? Si Fabio apo kështu? Normal. Ku e di ti që pi droga e për shembull? Francesca. Nxidhe dhe herë. Po pritet se unë me çunin e vetë aty është. Çfarë mune? Nxidhe dhe herë vari Ka ka. dashur në vetë është. Nuk është e dashur ajo Ne ajo. ne gel vjen pas trollomën këtu më la të enë çaj bukë o vlla, ku do ti. Unë në rregull, unë me timen jam i kënaqur është. Jo, jo, po s'po s'ka. E ka tjetri o vlla, e kam certifikat familjare. Ka me certifikat familjar. O, gjë. Mirë. O, G Tirona, Pablo. Po Fabio, A vlla. për zotin atë link shu goca që si kem pjesë familjes vlla me taku njerëz. Po, më Na bu. ne janë tivi ditit me bëj levi. Jo, do vije në Greqi, po inshallah ka dalë, or bu, inshallah del Fabio, or sa. Inshallah se ka ky vit mrena, Si vlla. në Greqi vlla, kam kam ra prapun. Ma sem kam rënë prapë edhe unë i Shqip, sa jetë. Po u taku me në Shqipëri, po. Jo, ma ne, se kom njerëz tani nga Greqia, me thonë drejtë, rëtë, Fabio. Kam atë da e to, vlla, i ka qia rëp tani, ja 40 vjet ka një. Po më rështi, vi, Mos lagu. S'ka ardhur hiç Shqipëria? vje më një herë kështu e bu, ka, po. Mund vje Qa makine ka? Qa makine Vjeri, ka? ja, vi, ka bu, ju kam mësua i ka ik. O ti, mamo, na ka makinë sportive? Kush? Daja. Po jo, vlla, se daja me, me këto, me ato është shumë serioze, jo, është E, me Po ligje. abe, di si është puna e makinave këtu në Greqi. Nuk që ka i me Nuk ka makinë lidhje me sportive, me, Europën me, me, makinën, me po. bokse, ha? Nuk kanë lidhje me Europën, vlla, makinat këtu janë dy Po, po, pra, i bëjnë, ju i bëni sportive, Po vlla. ti ju është, ke qenë në Greqi dhe. Po për çe, po ço, për ço ngacmo më shok. Son s'du të ngacmoj vlla. Pse po ngacmoj, vlla? Ngacmo më shok, se nxjerr nga vetja direkt rrotë. Po të ngacmoj, vlla. Kjo kjo e ka pas makinë sportive. Po, A e po, fit rrollën kjo. vlla. se këta nga Greqia kanë makina sportive, vlla. Ato të Greqisë? Po, edhe i majnë edhe me bokse. Se dia ka gjëra. Pas ka qenë vetë më duket se. Po ti ke qenë në Greqi orë? Po, është s'kam qenë. Unë vdes më, unë ëndër e ko me shku i herë me i herë. O i herë që keni herë në tokë, o bu. Greqia është e bukur, vlla. Po dy herë u nisa, bu, dy herë u pata nisa, deri dy herë më kapi bora në mal, o shok. Pa, pa u hap të pasaportat, o bish. Se në vite më përpara. S'kam qe me herë, kam qef e kam nëndër me i qifsh, në në. Vend i bukur, i bukur. Po, me i shi, kam ja tre ani o Fabio, rob të tre do t'i vizitoj, rob të shtëpisë, o qifsha jetë. Ja, është dhe Spanja vend i bukur, po Spanja është me kufizime, vlla. Me shku me hangër drejt do shkesh 500 kilometra. Çdo gjë me orar. Jo, më se në Greqia është shia, nonën më kanë thënë çuna. Greqi vlla ça të dekajmë, çfarë ore dush. E kisha me në bu me kalu pushimet këtë verë që vje o Vlla, fa, me unë tha në ti mi ke Spanjë boja jam në gop janë me Greqi. bukë, o vlla. Në Ha? Spanjë që kur i olsis jam gop janë me bukë. A një kur i olë që atje janë gjithë aziliantë, o Fabi, atje ka marrë funë i venë, shok. Atje me zori presin këto njerëzit, o shok, vinë njerëzit aty. Si nuk i përze njeri, o Fabio, mundësisht do i sistemoj me letra, kupto, që ti mashtroj njerëzit që të rinë atje. Kur i kjo olci? Ligjon kur i. Olco! Në Spanjë, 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 po, Biznes e Spanjë. sipër. Është në biznes e sipër. Ka lej tragedi, re. Po bëjnë që s'do më thuar gjë. Pa Olco! A vllai. Ka lej tragedi, re. Edhe po. E mori në njonin e jazilian tjetër e të dalë për kafe i gjeri, tha se jam. Azilantat më vllai, ne azilantat e Spanjës shu e kemi, e kena në Atje në Barcelona, o vlla, me robt atje në plusin, o vlla, me ardhë. Kur vinë njerëzit me zor i mashtrojnë të i dhonë kështu karta, gjona, azil direkt, robta, e vërtetë. ro. E kam informacion gabu. Por, si mu rrugë të na dhon karta në këto. Letra, po të i morësh letra, po të ma i kështu, ai, me të mama i sfajza, tre mujorsha. Por, Po pa ne e kanë bërë këtë si robot o Timu? Po s'bëhet fjalë fare, më shë. E shiko vetëm me çunin. Në Gjermani, atëherë azil. 8 vjet i shiva nonën do ngër qylë, o shok. po, 8 vjet do ngër qylë, o shok. po në anglisht si funksionon? Se kam provu, jam regjistru azil, po s'mor vesh fare, vlla, s'kam marrë kokër lekë. As shtëpi, as gjë, or shok, unë them sa më shlojnë u i iki, si duke marrë, shok. Atje ri s'kom ku me jetu, i them, sa të dal jashtë. Nxjerrin kështu me kushte, shok, shkoj firmos i herë, dy herë E i të bajnë të mbyllur. Po të majnë kështu si kamp aty o Fabio, me thonë, dhe Po, si po. burg o bu, po burgu hap. Majna dy Po, po. muj, dy muj, varet si të shlojnë ato. Sa e ke qenë në Spanjë ti? Unë, Spanjë me thonë drejt, kam qenë ja 6 euro, olco. Në qa vene? Qa vene shka Spanja, vlla? Ka vish Francën, ka ë Jo, këtu s'ka. Nicën, ka Ke? Nicën, Nica, Nicën po kam qenë, e maj me. Se më kujtu. Monaco, Jo, jo, Monaco, s'e kam gjuhur. se ke gjuhë Monaco, Monaco është vendi më i shtrenjtë në botë më vllai. A po po, s'kam qenë latje, kam qenë, kam qenë. Ka ishujt, ishujt Po, ani ka Karaore, ishit, i ke pa të ishit. Pa ndërtesën e molle që është bo atje në qendër. ishujt Faraoe, e një. Po si erë se një ofër bu. Ai është ishulli më i fortë. Ani nga Franca, thotë jo, vlla. Nuk po flasim për Francën, është, se Francën e kam brell 15 ditë më parë, është. O, zoti i madh vdiqe. O, që në Francë, Po, ande, jo, vlla. Francë, o, që që në. Çorovoda, Çorovoda është super ishull. Dhe mos Spanjë e Francë, bo qa racistës. Po çuna. O, zo. A çuna. Unë po i jera, vlla, se kështu më doli punë, o çuna Jo, e Jo, jo, s'ke besu. 1400 veta, vlla, shpëndani nga Fabio, nga Olsa, vlla, ju rujt zoti, Jo, se më jo, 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 Fabio. mos ik, mos ik, mos ik, pa na thon, pa na thon çfarë do bo. Çare? Çfarë do bësh tani? Digi qes drogo, vlla, qa jam të Jo, bua? jo, jo, jo. Pa, ha, se qa më dini ju mua, pa, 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 të shit droga. Bravo ti. Mos Diga, mos jep ik ka drog. vdek Afrika, osho. Si Mos shit boni, droga. mos boni meme, mos boni Burgo, meme. burgo, po le të boha me ishi, po unë drogë shes, o, vlla. Jo, çfarë droge. Që dhe rrët karja, marrë me punu në ndërtim tua. Pse Kam çfarë pagu ka me 25.000 pa, ndërsa kam bo 2 vjet burg, për qa kari do boj unë? Po Bo pse ka çfarë ka me punuar. punu? E zla, le të ma kari ish, le të kapen prap, prap në burg Do e shkoj. hapim, do e hapim Me një rëp punë. shtëpi e prap burg, s'ma kari ish në në motër. Do Si hapim një, pjesomeri, si që kam pas netrë. do hapim një Robe më punë. shtrenjta ku tje. Po, ti më do O hapim një Fabio, punë. ana ana o Fabio, ne. Gjë tjetër priti Olsi se do i thush. Do hapim, do hapim një punë, i punë Ishe. bazë vllai atje në Angli, pastrim shtëpiash. Po jo mërë se e kam ma vetë sot, të shok. A do e hapim bashkë, se kam tre furgona atje. Po be. Për tre furgona i kam, kam edhe një, kam edhe një furgon këtu. që Jo, jo. ka- Jo, po Hajde. të gjej çunat unë, po të Gjo, të ta kam- bëj çunë, o vlla, 50 50 gjithë. O- Që o, do Timo, dal lekët o, 4 Timo, pjesë, 5 Kam, pjesë. kam një furgon e vllai, kët me këtë punën e bëjmë direkt, që la makina dhe zën, i shko tjetri ke shtëpia e ja la makinën aty po. po, po. Ka gjumu të live i sotëm, o vdek që rëm kanë gjumu, se A- iga, iga ju du A do fort, a do ta Fabio, japë iga, atë furgonin në tryco. qira? E O, se ika, zemra, ika, 9% 50 50. Ik, bo. Na iku më na rrëshkiti. Tjetër prite me të thënë. Na? Gjë tjetër prite me të thënë. Na iku më na iku. E ngjova unë drek sot e ku po folte me Jamesin. Po? Edhe po thote do hap pastrim shtëpia, e du me mori i fugon kështu me shku me u la makinat njerëzve nëpër shtëpi, a kupton? Pa ja, se ja put ka dhe s'puna pike, po. Po duhet me pas letra Po herë me bani punu tani, aty. qa bani burgun? Duhet me pas letra më vllai se s'punohet dot pa letra. Po vlla, derisa boj 2 vjet burg, thotë që Ah, këtë shkoj, burg që në fillim punë tamam, tani s'ja vlen në burg. Ti si ja vlen valla, pse po Fabio ne që kena bë burg nuk ja vlen me punu punë të pastër tani? Ja, marr burg, s'po atë jo gjë më këtë. Po pse o vlla tani tani puno o Fabio, tani unë e kam provu. O Fabio, unë e kam provu 3-4 Nuk lidhet herë. zani me figurën, o vlla. Po vlla, e kam provu 3-4 herë 5 herë, s'ka hec se shoh. Tani çfarë do bëj unë vlla? Do të më punoj punë. Provo pra, provo përsëri. Do shë provo përsëri të shkojmë 60 vjeç këtu vjet. Çfarë të bëjmë, o vlla? Po të paktën të punojmë vlla të kena i pension ku Po shkojmë. jo, ma vlla, s'ka shans hiç. Me diçin Ku këtë. ai? Ku je mër patriot? O vllai, po duhet me punu o vlla tani me qet i mundësi tjetër o vlla për jetën. Ja kam shirë, rëp në pjesë, s'ka shans hiç. Imagjino Fabi kur dali të punoj shofer kamioni. Por, pse të kapin? Shia, motën, Fabio, Fabio të bë rrugë gjata, e. Po, po. Imagjino do të Fabio në vlla, po të të marrin telefon, Po, po. po vlla vet, ja se kam një rrugë shkarkimi tani. Një qatë kaplin, mos e ndro hiç. Tu i thon Fabios, a bëhesh me ta mushi e kamionin full? Ja marr bish. Ta mundësi i kam pas që pjith kurvës. E, a di kur t'va le unë këtë rrugë, o, haber? Ha. Kur mos të kem më adrenalin. Fillun këta të mi të fatë të të gjetë zanatin ty, të u munu me qa për shtatesh ti. Faleminderit, thuj po. Mirë, mirë, mirë që mendojnë se mund ta sugjeroj Po ma gips, bon ty. po gips e Fabio, gipsi ka lek për shumë. Po pra, ta sugjerojnë ty. Me gips Fabio Averi, po po e marr telefon Fabio. Ha, Nazar, si jam pritë sa të marroj këtë gips dhe fundit. Blera, Ja, po, mur guri. pllakën. Ja po mur guri. Mur Po, mur guri. Ë, Që ja, mo, që... Tu arë, tu i thonë shefi Fabio, se ecë ti e shoku, jepi gaz, se jena vonë. Tu e pa Fabio, kështu të ja qit, lak, lak, ik se të kam shqërë, se isha mirë në burg. Isha në burg si zotni. Nuk bëhet, nuk bëhet dyshimi në këtë moshë, o Nazar. Ore, vlla, ti iki truni joni të Fabios kur ti bëjnë meme, mos boni meme ju, e, se bëjmë shakane, o shok. Ta shohim Fabio nesër, dru pa, qa ka thonë Nazari për Mos mu? bani, mos bani meme. Punëtor kamioni, shofer kamioni, pu, pu. Jo, jo, do bëjmë kështu. Do bëjmë mur guri. Mur guri, e ke fiksim, a? Po, Në ato gurat e tu të i bësh muri. normale, kur ne ka ne. Pse ti, pse ti, do me thënë, e ke nis këtë rrugë, se nuk e thu kot. Jo, jo, unë o vllai, të thash o vllai, unë do i futem rrugës drejt, sha thuti, lash lash të tha. Sa vjeç bëhet hoq? 35 vjeç. Mush 36 në Në shkurt. kur të banë vaksinën, vlla, Jo, jo, që kur bona vaksinën, thash me vete, e të keqen, i gën Nazar, thash futju punës, se kështu s'ja dilke dot. të banë robot. Nuk ja dilke na dot, o vllai. Më mirë me punë të pastër, aty të paktën e di se Sa flet tjerë, gjumë respekt. ratë, thash. Nuk rri me menjën, u bu bu, mu thy dera, u bu bu, kur shef policin, kur je me makinë shef policin, a e kanë me mu, po ti shi motrën me fiksime, kurse ashtu o vllai. Ah, parin, dytin, oho, E kur i banë vaksinën ti, Edhe po të na lun, thu vari kaj, më shatë të na bëjnë, këta të na e kaj, se s'kena bo asgjë gjë. e qikoni më çuna, që bë vaksina. Mirë se e kanë bërë si robot, të, po do me na fut dhe ne në rrugë të keqe. Si janë anën. Do me na bën të nim këtë mosh me ndryshu. Hajde, olso, hajde. Hajde. Hajde, haber, hajde. Ja thua, ata, më mirë shpërndaj kafe. Hajde, haber, hajde. Më mirë shpërndaj kafe këtu e vllai, edhe këtë e kam i çik me rrezik se e sjell nga Shqipëria sa ta bëj licencë, se jam pa licencë tani. Jo, jo, që rreziko dhe aty, ha? Edhe me punë të pastër të rreziku, që jam modën, Po, s'na po, ndahet po, rreziku. po, po, qa që janë të rreziku djali, ore. Nuk na nda, po çfarë të konfiskojnë mallin, karën pjellë. Jam Po, pa po, limit. po, që rrezikimi. Nuk kam ato drejtat e punës o Fabio, po pres tani inshallah. Do me thënë, nuk punot do të pa leje pune. Po s'ka vlla pra problemesh. Problem, që të bëjnë të fusin burg? Po jo të fusin burg, marrin mallin, shko atje, të vejnë gjob, karin pjellë. Të prishin biografinë me pak fjalë. Po jo, është pastaj mbrapa Po ti qa do për qa mi në olsi, ore, se mos i prishit biografia. s'merr dot, s'merr dot as gjë o vlla, s'ke drejt për asnjë gjë. Për zem me kërku me shtu punën e kështu. Shikoj, shikoj, ore. Shikoj, shikoj që i ka bo vaksinën djalit, ore. Shikoj, shikoj, ore. 360 gradë devijim Vlla. vend, O vlla, rrotullim qa vend. qa thu o Fabio? Kur e mora qenin e kisha pa letra. Por, Menxo, halli madh. kur e mora qenin në Fabio e kisha pa letra. Edhe më thanë, më thanë këtu që me të nalu policia me ta gjetë pa letra, bë 6 muaj burg. Po bokser. Një çkuni t'ja bo letra direkt qeni. Direkt, ha? Direkt, o vlla, pagujta lek, bam, bam, bam. Jeni me siguracion me gjitha. I mora pasaportën, gjonat, kreta. Po bokser, mirë vlla, ja të net me Fabin këtu. E shikoj njëherë çuna. E shikoj njëherë. Gjithë të vite burg shkun dam kot. I moj lumë. Qeni ka en, a bo ftohtë nga ty. Gjithë ato vujtje. Ma e zboj. Këto 20 vjet të fundit s'ka qenë ndonjëherë kaq ftohtë. E thoshin lajme. E, po gjithë ato vujtje i moj lumë, Franca, po dhe si mund t'jetë Franca, ha, vdekje. Nuk dilet jashtë. Një është vaksinu, bërë, është vaksinu, Po djema, po djema, ju djema që nuk ju ka hec në rrugën e keqe, Gjoni Haveri futuni në rrugën e mirë. Inshallah me pa imagjino në zonë. Futuni në rrugën e mirë se kështu e thot njëri. Fabio thot shofer autobusi, Nazari faturin. Po, edhe klientat pastaj në mëngjes drejt darkë të hongër dru. Hajde, hajde. Hajde Nazar, hajde. Imagjino të Kozaku thot abone, ta rraf. Qa abone më, du lek në shok. Ku të trego abone? Dhe besoj se do mashtroj Kozaku. Tu thonë abone, tu i thonë lek të shok, s'pranojnë abone. Lek në dorë. Janë të zhduk lek. Ja, pa, kush me vërtet. Lano, bravo Lano. Na është sa thash që jam bo çun i mirë që kam lënë rrugën e keqe të gjitha, shive të na ndihmu të gjithë. Tu thonë të futet Nazari në rrugën e drejtë. Jo mos ka nevojë, është fut këtu, është drejtu. Vëllai, unë jam rregull, vëllai, unë po mundohem tani po bëj si ato që punoj me Jehovajin, që të vinë nëpër derë, nëpër shtëpi. Edhe unë po i kam shku Fabios tani ke burgu, po i them, po i flas për jetën normale, për jetën e punës, gjona që duhet me u bo njeriu me ecë para. Shikoni. Taks pagus o Lano. Të fala kena që pa dhun taks pagus i shtetit. Po qa thu o vllai? Ja motrën puni i botës. Po vlla e solli. Hello, hello. Hello my friend, how are you doing? Ja, ka vazhdu me mësu dhe anglisht. Cila është rruga më e vështirë? Rruga më e vështirë është rruga e drejtë, o Avera. Kur jen për të punu kështu ka sakrifica jeta, se nuk është aq i kollaj. Kapedan i Mirditës, si thuti kapedan? Na fol, na fol dhe çiko, Nazar, na tregoj çik. Fol çik më shumë për këtë jetën tjetër që se dim. O Fabio, ngjo këtu o vllai. Në fillim ka vështirësi, normal. Të jemi taksat pagues të rregullt, të rregullt të shtetit. Në fillim o Fabio, fillimi është me vështirësi, normal, s'bëhet fjalë se nuk ka gjë pa vështirësi, po Po? Kur vazhdon që shef sukses, aty e kupton që je shumë i qetë. O vlla, ka gjumë të omël o Fabio se mos menosh policinë. Po unë është që mu, po s'menova policinë nuk më zë gjumi. Po vllai, po të them në fillim s'na zë gjumi, po pastaj mrapa e ti çaj gjumi të rehatshëm po. Ja, më vlla se imagjinoj jetën ashtu. si. Po ka lezet e Fabio kur të flej gjumë rahat, e di që nuk të vjen njeri në shtëpi tate me të thy derën. Që ja rap ti në shtëpi tate, të vjen tjetri të thy derën. Ta Po provoj vjen me thy derën, vetëm policia ta thy derën. Po po të thy derën policia, ç'të ti thush ti? Ku është ai Kozaku? Me çin është ky Kozaku më shumë? Na i thrusin që... Na qetës i është bo vesë, vllai. Unë nuk e imagjinoj dot jetën pa policinë. Më mirë shteti, thot njoni se sa zezakët. Po e vllai, shpun ka zezaku ke ti, ti e punë normale, është. Kur po punë normale, s'të vjen zezaku ke ti, o vlla. Ti e thot ai që ti marrim ti në ky, ky vjen me kominosh në shtëpi. Që ti marrim me këtë, ti marrim domaten apo? Ti marrin tasën e groshës. Kur vjen ti në shtëpi si pillsona me Rolex me gjona, kështu. Tu bo. Nazar. Tani jam unë këtu, jeti atje. Del mu i mu i punë në Spanjë, 10 milion euro, një grabitje. Ha. Me thënë nga Greqia, mu më bje puna në Spanjë. Po. Me grabit 10 milion euro. Po. Edhe tre veta jemi tash. Mu mungoi i katërti, do vish? Direkt më bë 10 milion euro, si shqipë. Atje që tu kam ndryshu. Po ajo kjo s'është ndryshim më vllai, këtë me ja dhon edhe një që është që është Grabit që më armë, jo grabit më shkumë grabit mod. Po ajo pra është vllai, aty jena në lojë, do të thonë, o bëhemi njerëz, Ti do të marrësh parasysh, mund të vritesh një, po aty o vdesin, vdesin me shtetin dy. Po, aty e di unë, aty aty e Do me ndaj thënë për mirë. jetë që ne kem kokë, o, o më tokë, o më kokë, o, Po, më pra, po aty aty e ndajmë jetën, janë tre mundësi, o do vdesësh, o do shkosh i përjetshëm, o do bëhesh milioner. Edhe s'ke Po. nevojë mo me e majt me një ke policia, po shpëtove aty rasti ti ike. Bravo. Ashtu Tre po, ashtu rrugë. rrezikoj unë. Ashtu rrezikoj o vlla. Po jo të rrezikoj tani unë të marr unë tani Rrezik- marr i kila rrezikon shash këtu djalin unë tani? ta rrezikoj t'ja marr këtij t'ja çoj atij të na bën foto ata të bëj burg mas 3 vjetëve unë. Vin ata thonë hajde Jo. këtu mirë se ke kap këtë kilen. Ti i them mor shok. Nuk bona gjë më. Qa s'bën e gjë më, ja. Kurse ashtu jena me maska ne, bam bam hymën, po dolëm, maroj Po film. pra, Ajo është tjetër muhabet, atë rrezik e bëjmë ne. Them o vlla, o bohem, o, o bohem njeri e siguroj keonin deri sa të shkoj 80 vjeç, po, jo, që vërtet. ose iki vetëm burg dhe i them keonit ma bo Allah dhe bab për të mirë e bona. Di se adrenalinën më të madhe grabitja ka. Grabitja me armë. Diskutohet e po ja tani ne dalim të rreth merremi me me kështu barna me gjona me se bëj dot më atë punën. Ja, më plaku, unë atë se kam bërë, kam qenë 20 vjeç ta bëj tani. Ashtu thot Keoni pastaj me çfarë e kapën babën? Jo e kapën babin me tek hashash, më futën në burg. Çia lon. Ja, më plak, aty jam dakord me ty, më po. Atë s'ja blen dhe çdo gjë s'ja blen fare. Për të mirë e bona, pra, po s'na eci. O, me këtë Fabin e kemi jenë, ky Fabi të fut nga bitje direkt dënon direkt 20 vjet o shoku. Po i ike Fabi të shpun nga unë me 20 vjet. Po tani do vija, s'do vija, që ta dim. Mos e na del me vërtet. Po mirë ti je aty o vllai, si do jesh ti me mua? Apo ti je ai që na jep Po e punë? vlla, jam Greqi unë, del puna nesër mos nesër. Po kam njerëz Spanjë unë, nëse s'kam. Po. Të dush të ka tjë. Edhe del puna atje. Punë e fuqishme. Ti je punëdhënësi tani apo do jesh edhe ti Jo, në jo. aksion? Më jepet puna mua e jam, unë i kam tre veta, më duhet dhe një, katër. No, do me thonë ti je në burg, ti e ke, unë Jam ti e burg, ke. ore, jam burg, jashtë, ore. Ah, jashtë, tash të jeti në burg. Do vi vaj, vetë me pa punën, ore, do vi vetë. Tash të jetu po planin me ardhë dhe ne ke ty. Jo, ore, jo. Jo, vlla. Na, ashtu po, po që po dole ti jashtë Do ma vi vetë, unë. Po vari ka e me Zem, jemi tre, ne na mungo dhe një katërti. O, ke ollin, mos e vrit me. Edhe ti e di, grabitja me armë, tre rrugë ka. Grabitja me armë ti thash. O fiton, O në dhe, o përjetshëm, o në dhe, o përjetshëm, ose bëhesh o të njeri. jetë bravo aty, nga policia. Ku të kozi, tha, po ku është kozi, pa, pse s'na e sjell kozi e shoh. Me qinë është ky kozi, kozi hy me ata të vetë tani më duket e shoh. Me qinë hy ky kozi tani. E ta shohim mirë me qinë është kozi. Kozi hy me Në ata. këtë moshë, vlla, si ta dorëzu i gjallë, ma. Po të bëhet fjalë për përjetshëm prap. Pa qafi, Po, po do e provosh deri në fund, po po që puna më me ra më mirë. Përjetshëm jo. Më nxjerr 20 vjet burg. 15. Shiko, Zaku që ka vetëm. Zaj, të më thënë mu, do, do, do presësh një javë të mendoj. Mos e mendoj fare, vëlla. Të kthej përgjigje për një javë. Ku ta gjej këtë kozakun? Fund të javës, haverje, vlla më bëj Allah po s'vi dot. Se na kërko taksa shteti. Në fund fare të, të thonë në Fabio, vari lesh s'po vi, po kapët në i gjo në jepni në i dorë. Të thonë në Fabio, vari kari në avel, po, po, po e bot ju Po kur të atë kozakun? Po i bi pa kozaku, kozaku se hapë. Kozak mështrus. Ku, kush është ky, e tham, duke se s'qira kozi kjo është. Kozaku më laj. Për zotin vllazë. Hajde pra o miko, ku të i kam thonë në hajde o miko? Po kush është numri i Kozakut, vëlla? E se kja? Se kam regjistruar. Kena fol në grup ne me Kozakun, ja ta gjej. Ja, ku është? Po ky, ky, dy Ku e njeh ti? Ha? E në të njënit. A, Barcelona ku e njeh? A, Si ka mundësi Kozaku t'i bika telefonit, ja? Kur fola para të ditëve? Po qa të lexoj e kokë shpulla, e, me qinë është fut kjo, po që ka fut me tjerë tani. Fut me grupin. E ka ne. Po merr përqindsin, të japin numrin. Shi që ka fut me këta të hujtë. E ja iku. Shi si bomër tipi. Që ka zhvesh, hajde më këtu me kokë.